Analisti i njohur politik Boško Jakshiç ka thënë në një shkrim autorial se shumë nga udhëtimet e shefit të CIA-s kanë kaluar nën radar, por nëse ai nuk i fsheu vizitat e tij në Sarajevë dhe Prishtinë, pse e fsheu ardhjen e tij në Beograd? Sipas Boško Jakshiç, Vučić duhet të ketë insistuar për këtë. Po si duhet të komentohen mesazhet e Burns, i cili nuk përdor fraza diplomatike? Jakshiç shkruan se perëndimi është i mërzitur dhe në kohët e luftave në Ukrainë dhe Gaza, a i nuk ka nevoj për krizat e reja. Drejtori përgjithshëm i CIA-s përdori pushimin midis dy misioneve të vështira në lindjen e mesme për të ardhur në Ballkanin Perëndimor, një rajon që për dekada zotëron pika nevralgjike. Bosnia dhe Hercegovina dhe Kosova, një tjetër teren trajnimi ku interesat e SBA-s përplasen drejt për drejt me sfidat më të mëdha të Amerikës në konkurencën strategjike me Kinën në rritje dhe ambicioze si dhe me Rusin, e cila vazhdimisht na kujton se një fuqi në rënje mund të jetë po aq shkatëruese sa një fuqi në rritje. Në tokën e Ballkanit Perëndimor dhe veçanërisht të Serbisë, Rusia dhe Kina janë shumë të pranishme. Fakti që ndihmës sekretari përgjithshëm i NATO-s ishte në Beograd konfirmon shqetësimin në rritje të Perëndimit, ka theksuar Jakshiç. Washingtoni e futi Milorad Dodiku në listën e zezë dhe kreu i CIA-s është çelës si lëvizjes së tij, por rezulton se kjo nuk mjafton që ai të ndalojë së kërcënuesi nuari me iden e shkëputjes pajisore të Bosnjë-Hercegovinës. Dodik nuk është më pak provokues ndaj ambasadorit amerikan në Bosnjë-Hercegovinë, Michael Murphy, të cilin e quan cowboy dhe thashë the me xhiu më i keq. Nëse një diplomat amerikan është rojtari i Daytonit, atëherë është njësoj si te historia dhia ruan lakrën. Dënimi është i garantuar. Provoje dhe do të jetë fundi i yti i tmerrshëm, ka potencuar analisti politik, sipas të cilit Williams Burns do të preferonte që Dodik të largohej për të ndërprerë ndikimin e Moskës, potenciali së cilës është destabilizimi i rajonit dhe është më i madhi në Bosnjë dhe Hercegovinë. Nuk ka dyshim se vizita e tij në Sarajevë është një përgjigje drejt për drejt ndaj atyre aspiratave shkatëruese. Kush po shqetësohet për Kosovën dhe kush shqetësohet për rastin e Banjskës apo dhe Milan Radojčić, dhe a do t'i besojë perëndimi Aleksandar Vučićit, i cili përsërit se respekton sovranitetin dhe integritetin territorial të Bosnjë-Hercegovinës, duke e lejuar Dodikun të zhvilloj një vizion për bashkimin e Serbisë me Serbska, sa i besueshëm tingullon për Williams Burns, drejtorin e përgjithshëm të CIA-s, shqetësimi i madh i presidentit serb për rrezikun e vazhdueshëm të përshkallëzimit të tensioneve në Kosovë, po për Banjskën dhe Milan Radojčićin. Në fillim të vitit 2023, Vučić deklaroi se Beogradi ishte si Casablanca për vitin e ri dhe Krishtlindjet, se një numër kaq i lartë spionësh nuk ishte regjistruar që nga lufta e dytë botërore, dhe se ishin shërbime dhe huaja ato që, si shta ai, na penguan të përdorim litiumin, gjë që mund të kishte siguruar rritjet e jashtëzakonshme ekonomike. Williams Burns nuk kujdeset shumë për litiumin. Kreu i CIA-s ishte shumë i më interesuar për atë që kishte thënë Beogradi zyrtar, se u beson shërbimeve të inteligjencës ruse, të cilat e paralajmëruar Vučićin se kundërshtarët e minierave të litiumit po punojnë për të patur në tepsi kokën e tij, se po përgatisin një mejdan të ri dhe se do shkatërrojnë rendin kushtetues të Serbisë. Po kush po e shkatëron Serbinë dhe presidentin e saj? Serbia prej vitesh po përhap teori konspirative se CIA po shkatëron Serbinë sepse mbështet verbërisht shtetin e CIA-s, Kosovën. Autoritetet serbe në mënyrë të dukshme nuk e reklamuan vizitën e drejtorit të CIA-s. Serb vigilant. Drejtori CIA-s erdhi befas në Sarajevë, gjemonte informer, i cili nuk humba asnjë rast për të përdorur agjensinë amerikane të inteligjencës si erëz për tenxherën e tij serbe. CIA të gjithë janë kundër Serbisë. Litiumi është vetëm një justifikim. Qëllimi i tyre është të kapin shtetin dhe të vrasin Vučićin, shkruante informer. Sigurisht që ka shumë udhëtime të kreut të CIA-s që mbeten nën radar, po nëse Burns nuk i fshehu vizitat e tij në Sarajevë dhe Prishtinë, pse nuk e njoftoi vizitën e tij në Beograd. Sigurisht që Vučić duhet të ketë insistuar në sekretin zyrtar. Sidomund t'i komentonte media mesazhet e Burns, i cili nuk kishte ardhur në Serbi për të përdorur fraza diplomatike, por ndoshta kishte sjellë me vete edhe ndonjë dosje. Dhe Vučić zgjodhi të hesht. Jo vetëm sepse një takim i mundshëm me kreun e CIA-s nuk do të kishte jehon të mirë për një pjesë të konsiderueshme të publikut serb, por më shumë sepse atij do t'i duhej të përcillte pak
paktën dy mesazhe. I pari për rusët që t'i mbanin duart e tyre larg nga Ballkani Perëndimor, dhe e dyta për të ketë kujdes se çfarë po bën në Ballkan.